Tani, një nga traditat më të vjetra shqiptare është edhe vjedhja e tendereve. Ose e deleve. Por, një traditë rome është dhe vjedhja e grurit. Piranja jonë kanë ndjekur një fest tradicionale e rome në Shëngjeq, që ka si pjesë të procedurës një akt pak të rrezikshëm, por edhe gazmor. Akt paligjshëm. Po tashi, kush jemi ne të prishim traditat? E ke thënë mirë. Ndjekim traditën e ndjekjes së materialit. Erdi dita jonë Erdelezi, 6 maj, që ta festojmë të gjithë Romës, si fukara, si pasur, me një asoj do shkojmë. Po. Njerë u lidhë, njerë do vdesim. Të kërcesh, është formula magjike e çdo feste. Por për komunitetin Rom, kjo është mënyrë jetese. Ora po patë lek di për di fest kemi ne. Megjithatë, edhe për ta ekziston një ditë krejt e veçantë, 6 maj, kur hahet, pihet, kërcehet dhe festohet më shumë se kur, përndër të Shëngjergjit apo Erdelezit. Emri është Erdelezi. Kur vjen behari, çelin lulet, çelin pemët, që Zoti jep me fjalë drithrat, ushqimet, gjitha këto, të mbjellat. Bëjmë vitirin, po më mirë është kjo që bëjmë në 6 maj. Kjo do ngeli tradit, brez mas brezit. Romanisht i themi bude brezhenju, për shumë vjetë gëzuar. Êshtë gjeve çanë, për ne. Êshtë një ditë e shenjë, me zi e prisja këtë ditë. E presin me padurim që ta festojmë festën tonë e 6 maj. Një fest për dimrin që ikën e pranverën që vjenë. Një rituali për pikt, për mbarësi dhe bollok me grur, trëndafila dhe unaza. Këte bëjmë kuror, i hedhim ca trëndafila dhe i kalojmë fëmis kështu, që po heqë unaza. Gjithçka fillon kur përreth, bota është ende në gjumë. Mirëmbrëma apo mirëmëngjesim? Ora shënon fiks 3:29 e mëngjesit, po. Ne do vemi për grur, do futemi në grur të ri, për këtë vitin të ri, që kemi Shëngjergjin e Romëve dhe do flasim. Na këtë të vjetrin, ne e pëtëri. Shkojmë, po. Okay. Bëhemi shumë veto? Bëhemi, andi i lartë biles kusheti sa kanë vajtur. Kje marë. Êshtë shumë lartë? Jo, sa kaluj me kurudhen. Po vjenë Danas, i Dana e kishë emrën. Dana. E digjesh zhërmën. Po me në një gjus? Ja. Hajtë të merë një gruri, najti. Bakrin qinasa. Që do të thotë?
Shingjer që erdi, qengja të pejtherim. Bahtalo, Gjibreshe Polaqe, dhe më tënë për të vitë në barësi, vitin tjetër ma mirë. Këta rom të lagjeve periferike të Fierit, sa po kanë nisur të kërkojnë fushat me grurë. Duket se do tjetë i gjatë këtë vit pelegrinajë në për Ersir, ndoshta sepse nuk mbillet më breqet si më parë. Apo është faji pandemis, ndoshta edhe lufta mund të vetën. Në këto rrethana, një makinë të bën më shumë punë. Tani nga po shkoni më të? Po vajtëm për të marrë grupë, po s'kja këti lartë, nuk pamë, që është dhëta kontrolonë s'kishte. Edhe nga po shkoni? Do vim vëmë tjetër se s'ka vajtë atë. Më pak grurë, por edhe më pak njërës në kërkim të ti. Bela, ky vit si ka qenë? E vështira, ti do habitesh vite që kaluan, kanë lëvizur shumë. Unë vetë kam tre vajza, dyja në Greqi, një është në Gjermani. Këto janë në kërkim të grurit që ta bëna drejtën deri në fund. Këto po e kërkojnë, edhe ne po e kërkojmë bashkë me to. Vazhdojmë. Më në fund, dikush ja ka dalë banë, base edhe ne nuk jemi lartë. Kati-kati e shojmë fushën të shtrihet para nesh. Kjo gruri që erdha të jetë të të vjetëshmin, na qofti mbarë dhe për ju, gjithë mund të jeni në lidhje të rëndë, se janë të mbara. Në le purano dhe ma nevo. Qofti mbarë për të gjithë krete një bahtalot avë. Me maksimonje dhe shëndetit e delen e mbarësia të delen. Hem kalera klenë ka të ka vile manësa. Mbarësia lenje dhe. Saoruma babo babo, saoruma odaje. Bahtalot avë, krete një e dunja vajke, e botajke. Mbarësia të delen krete. Delen bahtë, shëndetit. Mëngjesi do të gjej kurorat me grur kudo. Çdo shtëpi do të dekohet me simbolin e begatisë dhe bollokut. Pasionatet e gjatë, tradita vazhdon me kurbanin. Sa kohë keni që e keni blerë? 5 ditë para. Neve është për shumë shtesh gjyshën ton, ka ngel pastaj kjo është traditë e vjetër. Të romëve që bëjmë festën. Tani nishin ku e çoni? Mishin për të gjithë, nuk mbajmë në mishë. Kupton? Ku e qonë? Kjo është për një ditë. Argjim, që të na vinë, krushqit, kemi njërës tjera për një ditë. Ne fillëm të ashtit dojtherim, për shumë dojtherim. Dojtherim? Dojtherim, ja, në fund pasta në orën 10, 11, 12, shtërëm dhe gjitha, shtërëm dash aty, dash e në qo se kemi njërës për në bi 20-30 veta, aty e muzikën e kemi, ja. Zakoni do që mishi të mbarohet i gjithi. Ndaj shtëpia dhe tureza janë të hapura për fisin dhe mikun. Të vinë e 10-20 vetë, unë kam qëtë sa më shumë të vinë, a koha më më barësi në shkonë neve. E di si është bërë kjo lagje, ku shikon ty më ty duhet shkosh. Të pysim se cilë është sekreti i mbushjes së këti qinjit. Me qëfarë mbushni këtë brënda, dha? Me piper, po? Me rigon, pesë, po, me valva i dhyri, me kashkaval brenda, me lemon. Asta e shtrom shtopën, ja. Hajmë, pim, këndojmë. Presim shumë persona sot në dhe që të vinë këtu? O, me radhë. Me radhë? Po më shifë, kusheri, gjithë që e njërës të afër, am fin bashkë. Me muzikë speciale, tu mandin i shtula. Me kaj shumë bokse, të duket sikur jeni në një studio gigante muzikore. Këto bokset, vllai, merrni me qira apo i keni t'juajt? Jo, jo, tonat janë. Muzika të shton jetën, nuk ta pakëson. Mos të kesh të hash të pish, që një muzikë të largon, qa ke në moment i largon të gjitha.
do që për shumë vi nga pazar jam i mërzitur. Po? E, dy do pjera kja ti një meze, hedh një muzikë, oh, për qef. Kjo shëndeti, hapi se nesër larkë qovë të vdesim, qa do marim me vete leket, nuk i mërë me vete atje. Po bëj një shpia ti një makinë bole këdhe hapi. Unë për shumë kur të hapet laci, do vete do thërë dy copë në laci. Do së do marrë dy qynja, si këta kësa për nusën e cunit atë të mani, që në lindi qupë, i ka futër e mbërë Monika, vitiri mund të prishë për shumë 400-500 mil lek, për këte mund të prishë 1 milion e lartë. Kjo e hedhë vetë kismetin, gjatë një viti e bëmë vetë kismetin këj. Me qëfar punë me është tila? Trikti, roba, atlete, hekra, nga këta qatra këtë shkon, i bëmë vetë ke plajji. A, sa mirë. Sa e madhe mund tjetë dashuria për një bashkëshorte? Unë të vdese dhe gruaj me të rëj. Qëfar thua? E dua shumë, për zotë. Shumë, pasaj nuk ja them, se kam parë, se qa ka bërë. Nëm, baba, motër, vlatë e kam, nuk kam njëri tjetër. Jo, ne burrat dim për shembull, do bëjmë tregtinë, do marr makinën, do iki për shemb gjym ballë, ku ti do brell me fukon, do hap tervat, do shes rroba të gjera. Po ajo ka të gjitha. Nga gatimi, ke larja, ajo fshi, ajo të gjitha, ajo kanë dorun, çka kanë një punë kam. Tregtina asgjë tjetër. Duket se kush e do gruan fort, po aq e do da deun. Si vendi jonë në Shqipëri, shkon këtë duash nuk gjen. Po, vendin e kemi shumë të mirë, po këtu një ndim të vogël të kemi ne, të gjithë, jo vetëm ne romët, edhe ju. Si apo një ndim të vogël të kemi nga shteti nemi, ku ka si vendi jot më? Si është më mirë të flesh për jashtë apo brenda shtëpisë? Pidi vështirë për bereqetin, por mirë dhe me kaq. Pak grur dhe ca trëndafila mjaftojnë prokurorën tradicionale që mbyllet e festimet. Shuqyr që gjeta këta. Dhe pas asaj është bërë dhe kjo. Themi bereqave. Biles kam bërë edhe e kshu, kurora për nuse. Që bënim dasmë në shpi me tenda shpi e kshu, jo në lokat, e bëja vete dhe këta. Trëndafili, çfarë kuptimi ka? Trëndafili, po nuk thuhet kot që thonë, nga fera del trëndafili. Kurse gruris, bereqer. Duhet të heqë unaz dhe të quni. E mbulojmë kokën me një shami të mirë, e mbulojmë komplet, i hedhim atë kabashin që mblodhëm unazat që mbramë, sidomos e para është shingjergjit, okay. Kënga është shingjergjit. Po, po. Për atër ne jemi të sulmosur, ja, e kujt do t'i dali e para. Pastaj fidojnë radhë më mbrapa, kujt t'i del qo kënga, qo kënga. Mere këtë, kujt t'i dali, mere këtë, kujt t'i dali. Qide që pa, që masi gjë, qide që përne, qide. Dikate, një kale duj, jek dani, po jek e një ka sigare. Nga një do marri, jo dy. Po vazhdojnë akoma loja e unazat. Kasi? A, e vlajt doli, të vlajt. Hajde, takzoj, takzoj. Qiri? Kasi? A, bravo, a? E gjysho së kësaj, e rabiaqi, a? Edhe lezi,